Dhe ju do me thënë. Në autobus të ke kam parësh, pa të qësh qytetarës i gjithë tjerët me abonesh, pa sa gjerë. Besesh momenti për të britur Ledjana, se kanë arritur në stacion. Mirë, se mu ta pyes ki. Ja, mirë, faleminderit. Djali, mu të të marrë një koment, sa të sigur të jeni kur u thoni? Ok, mirë. Mi që da të më përpërvoj dhe qytetarët e tjerë. Zotri, mirë mëgjes, jeni të sigurt kur ultoni me linjën e kombinatit? Jo. Mirë mëgjes, jeni të sigurt? Po, zonja, një koment, jeni të sigurt kur ultoni në urban? Asi siguri për asë gjë. Sa? Po i boni këto pyetje, ju po i dini, ju po i shifni. Mirë, rase ne nuk e, dhe më thënë, e tregojmë si raste, dhe më thënë nuk merët asë që ma. Po vritën fmit me jëri tjetin, kote kote, ju po kërkoni gjepistat. Asi gjë, s'ka asi siguri. Të ka ndonë në rast për shumë që mund të që të kanë vjedhur të? Me gjithë dokumentat, me gjithë gjëra, mi kanë marrë i stacion, sa përfi jam gjithë? Në qa, në qëfar një njërës ka patur? Ka qenë linja e Tiranës së Re, këm hyp në La Plak. Po si veprua ty, ka qenë linja e Tiranës së Re? Që veprova? Hapa qëntën, ku shofun? Kur zbrinë, i erdi dikush afër, i erdi dikush ngjitur. Ishte autobus i plot. Domethënë, e kishte personin afër, e kishte ngjitur, autobusi ishte plot, domethënë si ishte. Edhe këtë pyetje të fundit për ta kuptuar. Domethënë, ka i ka pasur afër personin, ka qenë shumë njerëz në autobus, po nuk e kisha pa. Apo se more vesh. Nuk e ke kuptuar domethënë. E ka kuptuar pas se ka zbritur. Nga e di për shkakun që si ka rënë. Po ja kanë vjedhur raste të tilla. Me shenë se edhe zonja nuk donë të shumë që të prëndot soj, e mirë kuptojmë pa tjetër. Mirë, Ledjana, ndërkohë duhet zbresësh, besoj.